pra lezhë në lam prapa, dhe kalum lezhë të ashtira drejtim Shkodrës. Shkodrës të orë legendare. Së të ashtira së të lukijet, saj në bëhet bastoni fërtë, kër është vakti bastonit. Nëse për kuptoni për s'ka kanë fjollet, dikosh edhe të lëbenis, dikosh bastani. Gati jena me mërgjën Shkodër që tash, si pas gjitha gjasave. Djen me 3-4 km, jo. A? Ja, nuk e divala. Honi hotit, Shkodër, Puk, Vau, Des. Që me konë Franca doj, që farë amnash? Juk, Puk, Muk, Gomisteri, Lavaz. E shumë që janë qërë. Sa katun e lavazh është kësajnë? Shumë ko katun e lavazh. Interesant. Qek dhe apet kresa për lavazh të. Për shëndetje... Të umbledhëm që tonë gjithë për shëndetje. Qek e ke për shëndetje? Eq për shëndetje, s'ka? Kena arritë dheri... Në vendin Kosmaqke, Kosmaqke, kresa për... Që ta shë kena Nelgush. Nelgush e. Kresa kjo kë kam shmojt, aja këtë njo. Ama sa interesant sa... Pikopin e treti u dhe këtë. Qa i ka ndojemra interesant në Shqipni. Shqepjen? Shqepo, ama Malgushe, qa o Malgushja? Mali i Gushës. Kënë dikush i Gushavt atë, e ka posë në Mal. Shumë kalajem e i shtjelu këtë. Malgushe, qëre unika. Qëre unika. Mobileria El Sad, a më gati e nga me mri kufe? Gati, kufi një është dikun 20 km. Qërë e kërë, a është qëpë që kjo? Qërë e kërë e emin? Thuj që nuk është qëpë. Ashtë. Ashtë, Lkur. Lkura ma fusht është, është veç ashtë i këte. Veni quajtër ashtë është qanina ka. Ashtë. Pa, para me nuk ta nuk i thujnë ashtë, që i thujnë anë ashtë, ta i thujnë kuckë. Po. Ashtë e vërtet. Qa pa të rajëna? Pa të kumë rajët në herën e? Mo se këtë i mbrime. Ska të një hura. Sërëm ka rajtë. Edhe me legjë është e lejune, kur jënë rëzikë me rajtë. O. Kur është për me pështu vetë. Rujë të që të pështu që të motorë që këmina. O, dhe të pështu vetër e me së rëzikë me disin. Ma i muni. O, zëtë. Njerës ku është me mira. U dollë me motorë, këtë e që është me kërë, me disin të alë. Ka dollë edhe lëpët me kulotë paske. Me dollë, pa do nisha dollë me lohe qëfar ditë. Qërë beltoj, jelin e ko tëj tëllë, shqipasht, beltoj. Së di, baski, atë përnë të avoni pyrgja? Bonë. Cili këngëtar shqiptar të pëlqenë matë shumë të? Në Krishesa. Kësh? Në Krishesa. Kush është në Krishesa? Aldojnë nëj këngëtari rria qa? Jo, për vlohë këmë atë është këngëtari i Tavnikut Mitrovicës është në Krishesa. Pas në një përdo. Për para konem si kresha, po qaj është ashtë në krishesa. A, ti e ka bënë si ajfnija, në krishesa. Ne ise. Pas në në em si kreshes, e ka posë konë kujten, spitaj. Që më thuve dhe? Së lejme në ka pritë mojë. Kur ka linë kujta? Kur ka linë kujtimi, ajo konë në në krishesa. Mami. Që po përne kanë spitala jo, a? Në të ku? Shushi në Krishesa kë ka i biri dhe të rrinqës? Kujta me më si Krishesa në onë që shtëja, në se ti. Qa, ta është taj ka që aftë të vuraj. Kumar, kumare pas ka to, kumarita që të dhe. Shime të shkuali, po të rëmjëm të drejtë në cikë. Oshtë ka i pasronë. Pa lejdo që të ndru, pas i shkuaj. O, lëk të shka i. Asha zëti, mirë që është të njëri me dalë edhe i knoqët. Cili lëmë që këtë kësha me ditë që anena? Ja, s'kom lidhje vëllohu, në bejme shqip një lidhje, s'kom.
Se një qa i vresjarë, s'ka jo, më rritë jo, në mërinë ka. Paski. Zve sa që ka më rritë nejtë. S'ka shme se të pra. Radi për paski. A ti përshëndesëm njerë, si më fillim që për përshëndesë, është jemi te kufini. Jesë për përshëndesin, se vetë sa s'kemi më rritë të kufiri. Shqiptaro Malazez, a? Shqiptaro Malazez. Shqiptaro Malazez, të tëtë mirë thash. Jo, kjo kufi, qashtu i thëjnë, amon kjo Shqiptaro Shqiptarë, se dhe ne Shqiptari hi. Po, po. Se veç në Shqiptarë, zilë kënë bëhet, nuk ko, dhe ma hunë shtetë veç të në Shqiptarë, kufizohëm në mjë vjeti. Që, Kosovë, në me... Qa ti bësh? Kufizohëm në Preshevë, në Preshevë Shqiptarë. Ne pi Macedonia janë Shqiptarë. Ne pi Shqipnija mos diskutohet. Qa ti bësh në pas ti fatin e kemi pas të tila? Na Shqiptarë kufizohëm në vetë vetëm. Kënë, s'konë, bëhet kështë vesë të nëmë. A shkujna në Velipuj, se dhe ashtë të fort në kene amë të shkuft vera në Velipuj. Ba ti me të qova në Velipuj. Ola Fanta në skaferet bu. Qa? Fotografi me pamjet qytetesh. Kata vizjozi. Letra vizjozi. Lëmë pas ka marmallim që ata edhe për ata që përtet. Badave! O, bështine e të të te. Ure i rakon kakut në atëm kështë kom gjumë i pak se të zetë, kërëm ka përti të kritë. Badave! Dhe shumë ti, ka dole a mështë. Ta garantoj që edhe shikusti këtu. A ma fartë bërtit ke. A ma së intereson të kërë kërë i ka unë e gruja e o zëtri. A për shkëm rëthmi i pletën të. Dhe kërë ka vaj ka dole kështë. Falë. Me falë. Dhe së tre hopa është ku me në tonë, BANANE! Ajo ke, hej, u largoma, ori. A largë është ku. No, mine ke bu. Dhe së tre hopa më pështë. Aj, mërë, dhe të taj. Erdi më rëmi, ka gëlejmi, erdi tjepë, një kërë që e ke tjepë. Ej, o se hapat guj? Që është të komë në tonë, dyja e atin që e kërë një më rëmaj. Ani do bëva me këpësa me marë. Ani që me bëta. Po shën janë rëjti të gëllimin se taj se ti për ka pëfulli. Ani shë pëthu erdi beqiri. A së është beqiraj. Besa që ke qeni konë detin shqiptore këni një që marë e me është pëgëllimin. Së është për e pëgëllimin për grashti që është? Oj, te, atë marë e me në gëllimin për gëllimin që atë e rëdi tjepni. Allah, oj, boba, u ku t'i grashtitës. Se brej, sojtë ima. Brej, kësh breja? Parri me? Hela, ka mi rap pjefi pindore. Se fej shumë ato e ko për mingull, fej të pjefër. Kuku, s'pe që vre tungë, s'ko ma vre pjefër ma kur njetë. Një meni një zimë, a remi nga njeve, një pas ka prej fajtë. Lajmë të rëndë ditës. Jo, do të është me lajmë, risi, risi. Si kuraj të këtë lajmë, katastrofat të këtë. Një familje 13 antarëshë në Gjakov, helmove me një pashtetë. O, prit njerë, se du mi u kallë du diqka, prit njerë, prit njerë. Që më kallë dhe? Ja, pra, shikone gëmorina, magorina, që është ajë baskisë. Vëlloj, në kujës do kompi, ashe. Qita shikë? Në skruf më arrojë, mi gëllimit. Aska lijo. Qera, ma burë, të arna do të në përsilë, ta të këtia, nej. Ti te, këtë tina me dalë atje. Vije plët, një urë. Që të lumin pak përështi që këtë gjithë pëngle për para këtë. Ja, vedhëm rrugin. O, një Coca-Cola baski. Në kom qaj bëj. Ja, pra, ajo është Kalaja e Shkodrës. Kalaja, jo, për Kalaja. Kalaja, Kalaja. E, ku ma këllon këto me GPS e doj. Qa këllon këto me GPS, të mojtë ki me shku baski që në tranuve. Të mojtë. O, që ullë qenë për shku madhe. A, po. A, po. Muri qanë. Njerë za peshenin që të baskinë. Po, po. 2 milion herë u konë ullëqenë edhe apet. Ja, ja. Se mon men. Ska, ka mënë se me mojt men, val. Mi mojt men ullëtën, hej, gëf shabudal. Po të të mi mojt men, ova. Jo, me shva. Me nga rku trunën e palidhi. Paskin, po nalë se mi me trajëthi ti hëmë, mojt mëra. Pjafet të parësi. He, lëvë, po në herë. Njerës kërkojnë falje pak për gjomin, se nga u ka pojt men. E që kjo e lumi buna, po që të manina, qërë sa par duket? Lumi buna. A, që shfar pomi e fantastiko shkencore.
E këto kodra të kona e mbaski? Të kodra në Shkodrës. A po a? Ja, njerës po kthehet edhe në rrugën e Turqinit. Që të rinë në të majtë, edhe shkojnë në të dajtë. Rruj, baski, si aloj, Inze. Nuk t'jape për parësi, baski. Shru nuk t'jape për parësi. Ta e kështë interesant. Alo, pak, Inze, të rinë me të rëjët. Pra miq të dashur, si që peshih një kolonën, jemi në kufirin e Malit të Zi. Kufirin Malit Zi, Shqipëri. Ose Shqipëri Malit Zi. Shqipëri Malit Zi, se na i nakneno asë. Po presim që të edhe zhegjë në të Zi. Në kufi. Jena në kufi edhe jena të Zi. Se zhegjë. 30 gradë Celsius. Asë kondicioneri nuk po krymë punë. Aj, zotë, a nuk rëpe shkymëm, hecë po vreja që është, a? A që përshaj pak. A penini ka është, a no, së po krymë punë. 30 gradë, së me kom pika e vejrës, Allah. Po në është ma mirë, mera shi janë kom, po bje shi. Mera bërë, po bje bërë. Me kom zhegë, vëlla zhegë, kur që nga bje pjesë ka. Ja ty, da. E jeti për e bjojë, dhe shumë më r Ja, s'pa ankura, una. S'pa ankura është? E, ta një zonë më të kanë dhej. Me ta që kujë gojnë dhimë është. Njërë dhe 1:30 kem u them. 71 km deri në Budva. Me më rrinë destinacion atje. Me më rrinë destinacionin ku kena në shku. Po po, nëse ecëm, a nëse rrimë që është të denjë, sa ba kena me metë qëtë. Ja, bre, se besa edhe pak kufiri është lirohet. Se është ka ecë asë një kërë, se për shkohë me najnja me lëshu bile uvën. Qëta është ta shetë e maske? Si që përshetë një shikus të ndërruar pak i në mërzit të pritë të, po shpesojmë që kryet edhe kjo sfid. Kjo sfid është. Kjetë kjo mërzit e vazhdojnë edhe mërzit. Qëra gjami gjatë jemi në shishë? Dere, atere, një gjimë në? Ja, për shumë. Ja, se hejtë. Ju përshëndesë dhe njëre. Kalu më shqit mirë. Shemi pas pak, besaj, nëse dollëm anina. Nëse dollëm. Dollëm, baski. Nëse dollëm. Gjënë, kofejo, kjo më më në këthuj. Ja, besë, besaj. A, gjënë, dhëtë me menu e edhe unë në tjetër negative. Okej. Okay. Se ata, ecen, kusht në ashtini që kënej me hina. Kështë dhe? Bëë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 
Kishe u knaqe se për mu kallë për di? Dita mërë i të lefashe, kishtë të i më tjera një. Baski si pëndjehësh? Pëndjehëna... A di që është bërri? Sa po të me atë që është bërri? Si a i në shi? Si më të në shi? Bila i freskohet, baski. A ti u zive? A unë jëmë të zi. Mira puna, mira bërë. Që shenjë, ajni mirë. Njërë se që përshenjë edhe pak edhe gati më rritëm kufe. Një shala për kaloj mirë. Baskin për mërgjume. Ja, ja. Ja, ja. Ja, pa parëlla, dhe të s'pakalëzën. Shumë kalavlak. A dhe lupa e pas ka plan me hinë kufeja? A, me pas është ndërësh. Aaaa. Tërë baskin i të cekë shumë pas një që asë i këmë shtëpizë. Ku përshë e këmë të da? Po. I shumë shku në dejti. Qa ki shumë hongër? Palacin të njëllëmet. Ja, ja. Ka të taj gjallë?
Shumë mëngër. Qibopa! Tash jena qenë hymjet në tunelit, se këtë tunel la kosa të dush. Edhe në 90 km mrinja në Budva. Bol kish pos, vëlla. Bol gati shkom, po mirin a ordë. Përja shtim me qak dup që rruka. Po. Fillim se këna kalu kufirin. Ta ka do një lup dhe si te ku përmleja dhe bam në ora dhe që palej ke lup së gjuk e këna bo kja që ka do një që të palej në ne a jë mra ti më zi paskia e lidhje s'ko që ka po bën e shke lup qa që mirë vozi shke lup qërë kë Zagrebit graci me Audi darkë tjetër që Gjakova 07 prit të Gjakova e mel s'ka i ta shë kena një gjithë për para të Gjakovës se ne i po duke të deti me të kërsha s'ta shë dhe pak në mjerë që ditën edhe pak vetë sa të dole me i pozitë më të mirë kështë se ta shë dhe edhe përëndimi i dilit. Dorsëm, dorsëm. A, dorsëm, aaa. Sa, dorsëm, më rejshej, ku me në GPS, i ka këna më silë, të rrështë të di? Që të ke më silë? Në është më silë, po, drejt, këtë këtë e sa, drejt këtë. E, që është e budve, së këtë mirë. Budva. Ta është i në drejtim budve, së djemë. Edhe njerë për... për potencaj që është të ishin jena në malë zi. Shku... Ta hopën thera betin. Ta hopën thera. Qërë kuna ka pru kë 0-2-3 qërë kodra këtu ma nalë që mojtë me hyvë valohë. Unë alëm që të një tajma ëtë, ko farë pomi është kështë pishtuet. Vesë rëskëne, rëskëne. Tërë atje, do të qytete. Dejeti bashkë me silë kë ka bozë atje. Tërë atje e qyteti tjetër. Ajna hypë që i kanal vesh mi poshtë të pomje. Mi jam të regu juve. Se sen që ka punë s'patëm. Hajde apak e dhe që... Hajde zhë të ashtë ku janë atë ërë. A bide Ramoni pak me morë hens mishtuit. Po? Ja, ndetit, me gjekësat. Pistuj, po thume morë hezë. Po, po, Sabibi Rahmunit me morë hezë pishituit. Pak ma qërej. Po, po, me morë hezë, dhe mund. Rap, rap! Direkt ndetit, nashta nuk bjenë fort anej, për në fillim gjithësysh. Dhe dhe lulli betës këse ke këtë njerë fort, dhe pat ka përsysit një që njerë. Gjekës. O, loj. Se u shtyshëm se për këse ma largë pistomi nuj. Po. Qa shumë ka morë hezë, aj, tra, bëm, tjetërin stam. Shpet. Qfar, pom, jo, bom. A jem normal në ku erdhëm këmë. Që sa të më thonë deti. Shjevi videot e rovës pas pak, se dojna me në rrët rëllim pak, se po të mirë kam me që këta.
njerëz ja morëm dhëmë në personte, përshkujna me këshyrë qëfar dhëmë në kanë dhënë, 313 kënë umri, e personte po përshujna, vazhdojmë të nesër kësmet. Nëse shumë të arsyshme, nëse kemë qëka me gjiru, diqka, nëse shumë në event mirë. 318 fond. Qëto? Aftë mirë. Mirë se vjen baski i. Qëto ka ka? Bani. Oh, wow, sa bukur. Sa bukur qenka. Wow. Shumë e bukur ku ka baski. Përgari fire shta. Fire li zëvri që të. Rasmi që të. Shek në e pasu këtë që i përësit ati ka. Naj pas kam pru pjet na, para se me ordh na. Pra qam vetë këtë cili numër. Po da. Hajda, mi përshëndet njerëzit. Po mërem. Njerëz, ju përshëndes, ju rëj një natë të mirë, e shqivi nesa me videot e rovës. Deri atëherë, kaloni mirë. Ju përshëndes edhe une. Falem diri që keni pas njerëva deri stash më na duru. Edhe shpresojmë që jeni knoqë edhe pak me pamjet që i këna përzidhna. Po, kjo ishte një udhëtim dhe pushim i shkurtër. Kështu që shihemi nesër. Ciao, ciao. Ciao, ciao.